Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell recetën e përgatitjes së suflaqeve në kushte shtëpie. Në këtë video do të keni mundësi që të ndiqni me detaje recetën e përgatitjes së piteve për suflaqe, që në këtë rast do të përgatisim pite të trasha. Gjithashtu në këtë video dua t'ju tregoj edhe dy versione të përgatitjes së suflaqeve, të cilat fare mirë, pasi të shikoni këtë video, nuk keni përse t'i porosisni ato jashtë, por mund t'i përgatisni vetë në shtëpinë tuaj dhe në këtë mënyrë kontrolloni edhe përbërësit që do të përdorni. Kam përgatitur suflaqe të hapur, e cila është shumë e preferuar nga të gjithë ne. Gjithashtu ju kam sjell edhe mënyrën e përgatitjes së suflaqeve të thjeshta me doppio pite ose me pite të trasha. Në fillim, dua t'ju tregoj mënyrën e përgatitjes së piteve. Në këtë rast do të përgatisim pite të trasha, pasi unë i preferoj shumë këto pite dhe me të vërtetë që ja vlen që t'i përgatisni për familjen tuaj. Mund t'i përdorni për këtë recetë ose mund t'i përdorni për recetat të tjera, qoftë nëse i mbushni me qofte, me perime ose ua vini fëmijëve me vete në shkollë, si të keni dëshirë. Ose një luk çaj me maja të thatë. Do shtojmë edhe një luk gjelle me sheqer për të aktivizuar majan dhe më pas shtojmë qumshtin e ngrot ose nëse doni shtoni ujë të ngrot. Unë në total kam përdorur një gotë 200 ml me qumësht të ngrot dhe qumshtin e kam shtuar pjesë-pjesë tek tasi. Pas i tresi mirë sheqerin me majan, tek tasi do shtojmë edhe mjellin. Unë kam shtuar në total 2 gota e gjysëm e mjell dhe më pas kam hedhur dhe kryp. Edhe mjellin e shtojmë pjesë-pjesë në mënyrë që të shikojmë me sy se sa mjell na duhet deri në fund për të krijuar një brumë të butë, elastik dhe që nuk ngjit në përduar. Mbani mend që nuk është e rëndësishme madhësia e gotës që përdorni, por e rëndësishme është të përdorni të njëjtën gotë për të matur mjellin ashtu edhe qumshtin. Dhe në këtë mënyrë, duke ruajtur këtë raport si në video, do formoni në fund një brumë të butë dhe që nuk është i ngjitshëm në përduar. Brumin e punoj me duar për disa minuta në mënyrë që të punohet sa më mirë. E rëndësishme është që brumi të punohet sa më shumë dhe sa më mirë, sepse sa më shumë që punohet brumi, aq më të mira dalin pitet në fund. Këto janë pitet të trasha, pasi trashësia e tyre është më e madhe se sa jo piteve të zakonshme. Por në kanalin tim keni edhe dy video të tjera me pite më të holla të përgatitura në shtëpi. Unë do t'i vendos linqet për të dyja video tek info boxi poshtë videos, aty ku më shkruaj edhe përbërësit për recetën. Pasi brumin e punoj mirë e mirë me duar për të paktën 5 ose 6 minuta, brumin e vendosim tek tasi dhe e mbuloj me një qese kuzhine dhe do i lëm që të pushoj në temperatur ambienti, por që tjetë i ngrot. Brumin e lëm të pushoj derisa të dyfishohet në mas dhe që tasi tjetë mbushur plot. Pasi brumi ka ardhur, brumin do e punojmë edhe pak me duar, derisa brumi të vi në formën e duhur dhe që ta kemi më kollaj kur të hapim pitet. Gjithë sekreti kur bëni receta me brumra, është tek punimi brumit. Sa më shumë të punohet brumi, aq më mirë është dhe rezultati në fund. Pasi brumin në punoj me duar, do e ndajmë në kuleshë të mëdhenjë. Me qënë se unë pitet i kam bërë të trasha, edhe kuleçët i kam bërë të mëdhenjë, por nëse doni që pitet i bëni më të holla, atëherë i bëni kuleçët më të vegjël, sepse këtë brumë mund të përdorni fare mirë edhe për të bërë pite me trashësi normale. Pas e presim brumin në kuleç, i punojmë pak me duar kuleçët që t'u japim edhe një formë të rumbullakët dhe i lëmë që të pushojmë për 2 ose 3 minuta. Pas i kjo do t'na ndihmoj që kur t'i hapim pitet, ato të hapen me lehtësi. Pasi kuleçët kanë pushuar, tani është shumë e lehtë që të formojmë pitet. I luajmë shumë pak gishtrin me vaj dhe nisim të hapim pitet me duar.
Mua më pëlqen që t'i hap me duar, por sigurisht ju mund të përdorni edhe një tërhollës. Por edhe me duar është shumë kollaj. I hapim pitet me kujdes tek të gjitha anët njësoj, duke e hapur petën të trash. Në këtë mënyrë do i hapim të gjithë kuleçët, duke u dhënë një trashësi pak më të madhe se sa trashësia normale kur bëjmë pite. Por siç u thash edhe më parë, ju mund t'i hapni pitet sipas dëshirës suaj. Pasi hapim të gjitha pitet me duar, do i vendosim në një tepsi ose mbi një pecet kuzhine, mbi të cilat spërkasim pak miell që mos ngjiten pitet kur pushojnë. Dhe më pas i mbulojmë pitet me një pecet kuzhine. Pitet e hapura do i lëm që të rinë në këtë mënyrë për të paktën 5 minuta dhe më pas do i pjekim. Ndërkohë që pitet rinë, do hapim zjarrin në nxehtësi pak më të lartë se mesatarja dhe do vendosim një tigan që të nxehet. Pasi tigani nxehet mjaftueshëm, hedhim pitet një nga një për të pjekur. Tigani në këtë rast nuk ngjit dhe për këtë arsye unë nuk përdor as vaj dhe as gjalp kur i pjek pitet. Pasi hedhim pitet në tigan, e lëm derisa të kryojt disa fluska të vogla sipër dhe më pas e kthejmë në anën tjetër. Do e lëm edhe në anën tjetër për 30 ose 40 sekonda dhe më pas e kthejmë sërish. Dhe kështu do të veprojmë derisa të shikoni që pitet është pjekur mirë në të dy krahët. Kur them më shpjekur mirë, dua të them që ka marrë edhe pak ngjyrë të kuqe të lehtë në të dyja krahët. Edhe më pas e kuptoni edhe vetë që pitja është pjekur. Para se ta heqim pitën nga tigani, unë e lyej edhe me pak fare gjalp në mënyrë që të rri edhe më e butë. Por sigurisht që kjo është në dëshirën tuaj, ju mund mos e lyeni fare me gjalp. Në këtë mënyrë do pjekim të gjitha pitet e tjera. Nëse nuk i pishni pitet në temperaturë mesatare, do t'ju ngelen pa pjekur brenda. Pra nëse hapni zjarrin në temperaturë të lartë, atëherë pitet do të piqen shumë shpejt nga sipër dhe brenda tyre do të ngelen të papjekura. Prandaj është mirë që të piqen në zjarr mesatar. Mund t'i pishni pitet edhe në një tigan me kapak ose t'i pishni në furrë. Pasi keni mbaruar të gjitha pitet së pjekuri, do të shikoni që me kalimin e kohës, nëse pitet i mbuloni me një pecet ose me një qese kuzhine, do të vini re që pitet do të jenë shumë të buta dhe do të qëndrojnë në këtë mënyrë për një kohë të gjatë. Tani do t'ua tregoj edhe juve se si duken pitet e trasha që ne kemi përgatitur. Janë me të vërtet shumë të buta dhe nuk e humbasin butësinë e tyre për një kohë të gjatë. Tani dua t'ju tregoj edhe procesin e përgatitjes së gjithë përbërësve që ne do të përdorim për përgatitjen e suflaqeve, duke nisur me marinimin e mishit të pulës dhe më pas me përbërësit e tjerë. Përdorur 2 kraharor pule të cilat i kam prerë në pjesë të holla dhe më pas ose i skuqni në tigan ose i marinoni me erza dhe i pishni në furrë. Unë këtë herë i skuqja në tigan ku në fillim kam hedhur pak vaj ulliri dhe kur vaji është gati do të shtojmë edhe copat e pulës. Ushtojmë pak krip, pak piper të kuq, lëng limoni dhe rigon dhe i lëm në zjarë që të skuqen nga dalë. Do të shikoni që në fund mishi pulës lëshon gjithë lëngun e tij dhe ne do t'i gatuajmë derisa në tigan të mos ketë më ujë. Pas afërsisht 15 minutash në tigan nuk do të ketë më ujë dhe prandaj e lë edhe për disa minuta më tepër në zjarr dhe më pas e heq dhe e lëm gati. Pasi i kemi gati që të gjithë përbërësit, pra kemi përgatitur edhe pitet për suflaqe, kemi përgatitur edhe mishin e pulës, kemi skuqur patatet. Tani, unë kam përgatitur pak salc kosi. Në këtë rast, unë kam përdorur vetëm kos të trash të pije, të cilin e kam përzirë me pak krip dhe i kam hedhur pak hudhër. Nëse doni, mund të përdorni edhe salc kosi në vënd të kosit, ose mund të përdorni gjithashtu në këtë recet edhe majonez të cilin mund të përzirëni me kos, si të keni dëshirë. Edhe më pas, kosin e lëm gati, edhe tani do të fillojmë së pari me përgatitjen e suflaqeve të hapura. Për këtë ju ftoj të ndiqni video në vijim,
për të parë të gjithë procesin, duke nisur që nga prerja e perimeve dhe deri tek vendosja e tyre në pjatë. Unë kam përdorur domate, qep, kastraveca, limon, pak sallat jeshile, por ju jeni të lirë të përdorni ato perime që ju keni dëshirë. Nëse dikush nga ju nuk e preferon në këtë recetë, ndonjë nga perimet që unë kam përdorur, fare mirë mund të mos e përdor fare. Dhe më pas, pasi prisni perimet, i vendosni ato në pjatë, i sistemoni bukur, vendosim edhe mishin e pulës dhe patatet. Gjithashtu në fund fare, një pitë të trash e presim siç e shikoni në video dhe e vendosim në pjatë. Dhe kaq mjafton për përgatitjen e suflaqes së hapur, njësoj sikur e keni porositur në restorant. Tani fare mirë mund ta përgatisni në shtëpinë tuaj dhe të kënaqeni, jam e sigurt që ka për t'ju pëlqyer shumë. Prandaj mos nguroni që ta provoni. Tani le të nisim me përgatitjen e një suflaqeje të thjeshtë, që në këtë rast unë e quaj dopjo suflaqe, pasi unë në këtë rast kam përdorur pite të trash. Nëse doni, në vend të piteve të trasha, mund të përdorni dy pite të holla për t'i dhënë atë efektin e një suflaqeje me dopjo pite. Fare mirë në fillim, do të luajmë me pak salcë kosi pitën e trash dhe më pas do të shtojmë të gjithë përbërësit. Dhe në fund fare mundohemi që të mbyllim suflaqet, qoftë duke përdorur letër kuzhine ose në këtë rast unë kam përdorur kunja dhëmbësh. Edhe më pas, i keni gati për t'i servirur. Pra në këtë video, si që thash, ju solla dy versionet për gatitje së suflaqeve, edhe konkretisht versioneve të suflaqeve që janë shumë të kërkuara dhe të preferuara nga të gjithë ne. Unë shpresoj shumë që ju ta provoni në shtëpinë tuaj këtë recetë, jam e sigur që keni për ta pëlqyer shumë, dhe pas kësaj recete do të përgatisni ato gjithmonë në shtëpinë tuaj. Fëmijët tuaj do të kënaqen, por edhe ju vetë do të shijoni një drek shumë të mirë. Nëse ju pëlqeu si recetë, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mos nguroni të abonoheni në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.